Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtu te kanali jem. Unë jam Elda edhe sot do të kena një video të ri për juve. Sot kena vendos me shku një qytet tjetër, me ba një shëtitje në qytet tjetër. Ora është 6:30, jam çu ka herë faktikisht, jam ba gati e tana, tash po baj, po çoj edhe Bluesen edhe e baj gati. Edhe misioni jem është të çu Bluesen me e bë gati, me e rregullu flokët, me e ul me hangër, atë me çu Medisin. Sa do t'jetë mujtun kjo, nuk e dim, kena me e pa. Kështu si, vazhdojmë pa hup kohë, shpejt e shpejt, edhe po, shifna ma vonë. Këta rrugët për këtej, ke ka pak sa e ke që kështu shumë sjell, edhe Blesin e ka kap, Blesin e ka kap barku, sot më barku shumë, edhe fëmijët e kunatës, po thot kunata janë shumë keq, thot janë gati me vjedh të tanë. Kështu si të ishin atë pa, nëse ka një rrugë tjetër, ma të mirë, ma po kthej se jo fshatnave, se na ka shti GPS-i fshatnave. Po, kaq, dhe ishte me jo tregu. Edhe deri tash mirë, Medisi ka fjeti, tash u çu. Edhe Kjeda ka fjet, edhe veç Bojsa s'ka fjet. I ka një shifna ma vonë. Që një njeri kur është në makinë me fmi. Kangë për perime. Nuk ka ma noise-a. Stealthy. Unë edhe kola jeme. Askush shkoj pa më pi kola. Po flej që me sa bojmë punë makinash edhe i them unë nuk më pëlqen me blej një benzi. Po nuk më pëlqen i them unë me blej një benzi e kështu. Ja ban sa boj benzi, ja ban nuk ka benzi edhe të fillon me... Ha, benzi, them unë. Edhe ja ban... Sa boj sa herë flas unë keq shqip, fillon me atë, neve nuk e dim shumë mirë, se neve jemi nga Grekia edhe tallet me mu. Edhe i thash, po ku më tallë të mu, i thash, që më kojnë tjerë që si mos me më tallë. Se më ka një koment, faktikisht, a të kam treguar komentin? Ah, që kam unë këtë fjallën, se ma kesh thanë ote, këtë fjallën normalitikisht. Ai fjallë është normalisht, unë e pështjelloj edhe ja bëj normalitikisht, se më merret goja që e thonë. Edhe pranaj. Po, sa bëj tallet me unë. Sa herë flas diçka shumë keq shqip, tallet me njatë. Biles që edhe ma ka nisë. Nuk ka qa ban gja tjetër për burrin, veç me më tallë mu. Pse tallesh me mu? Apo veç se kam ke në Greqi? Je në Greqia. Edhe jam rrit në Greqi. Je rrit në Greqia ti re. A veç me njatë më talla? Greka. Seriozisht? Edhe po, ma ka thënë edhe këtë gja që më ndron theksi, thot sa bëhi. E lere. Kur flas me njerëz kështu, nuk flet thot me të tonë njësaj, se e ndron theksi. Ka vurë edhe rrimë edhe 13 minuta, edhe, u që lopa, i na knashtë po lopa, viqa, dele, kuaj, tane i kina pa. Summer wind blowing, feeling alive. Sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer must be. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Fades of passion, hearts sound. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Ne jena të kthy edhe tashti, u nalë me marrë një kafe, edhe jam kuq totalisht shumë, s'di a dallohet. Jam kuq, jam përzhiti, thënë këti muhabetit. Edhe nuk e dita që po ban këtë shumë nxehtë, edhe nuk e menova që është që malla i plazhi, menova që është diçka e vogël, kalimshe kështu. Edhe na shku me, kështu, me ba piknik më shumë me mula, të në tjertë ishin të ula, na po ulate, të i pa tjertë. Por gjithsesi, Bloi sa u knaq, ka hi, a lag komplet tesha shetana. Jena nalë me pi një kafe, edhe me t'ju thonë drejten, ta jena lodhë edhe ta jena kuq, jena stërkuq. Nice puna. I tu jam. Ku je ti? Na, dan ma. Ti pi kafen për gjysë se sa bëjnë se sa bëjë e derdhe. Sa bëjnë për çdo rrugë që bëjnë, na ve kongë shkodrane. S'do të kenë rap më shkodran se sa bëjnë. Edhe sa herë lu Vllaznia, ma ranë për Vllazni. Kur lu Vllaznia edhe Reali, s'ka rap që flet në shpi. Ishalla më një gjo me këta fëmijë. Midisi është laga bollëm, por s'ka problem. Rëndësi ka që tanë rrugën kinejt mirë. Po, udhëtimi i parë që bajnë me makinë leg, edhe kinejt super. Edhe je kuq pak sa, po s'ka gja. Ta keni parasysh njerëz që kur bani me fmi, këto të kamt nuk është ma për me vu kamt, është për me vu rraqet. Se veç rraqe kam këto. Përfitoni sa jeni tre, thotë sonja me vjetër. Përfitoni sa jeni pa fmi, që kur të shkoni në për udhëtime, a, mu relaksu, mu qetësu, kështu, se kur të bani udhëtime me fmi, është një aventurë në veti. Kemi marrë rresht të në karburantit, ku t'i gjesh, kështu kemi marrë rresht për mu nalë. Sot është dita tjetër edhe është një ditë masi jena kthy prej atje. Na kena bo këtë rrugën shkumjardhje, ishte 4 orë rrugë, edhe vendosëm me shku ma që tje ishin tonë pushim, sabahi, eri edhe të tanë, edhe thamë pse jo me shku dje. Plani ishte për të shtunë, por të shtunë pa jepte kohën që kishte me kenë vrap. Edhe thamë, hajt, masi sot jena pushim, po shkojmë sot, kështu atëherë, Dilen, ashtu shtunën, rrim shpi, shëtisim knena, nuk ka problem. Hera parë që na bajmë një udhëtim me makinë, me fëmijë, kaq të gjatë bëhet fjala, edhe që tregoj eksperiencën teme. Ishte shumë mirë faktikisht, e prisha ma keq, fakt me ju thonë drejtën, se mi disi nuk e don fort makinën, edhe këtu kur dalim qytet shpesh qan, nuk ka rahati, edhe Pa ta frikë me ju thonë drejtën shumë. Na qa bame, na u nisme na dje heret, edhe kështu i kina nisë në 7 e gjys, edhe kështu qume edhe vajzat i kam qu heret. E mira kësaj punës, është që kur shkume, me i disi fjeti gjumë, këtë, mos të them tanë rrugën, ka fjet bajagi mirë. Edhe nga që ka fjet kështu, shyqyr nadje se nga që ngatru me rrugën hi për disa fshatna, edhe ata fshatnat kishin shumë kthesa të këqija. Edhe ishte rrugë drejt, kthes, të poshtë, kthes, nalt, kthes, ishte katastrofë. Por gjithsesi e kalume mirë. Atëherë dolme prej atyne, GPS-i na ngatrote, na u bllokote, edhe e mira ishte që ishim bashkë me amin edhe ishim dy makina mo. Kështu kishim katër GPS-a me ju thonë drejtën. Edhe dy GPS-a tregoshin ndrysh, dy tjera tregoshin ndrysh. Si përfundim shkoshim me ata që kishin telefonat më të mirë për me pa. Edhe atëherë, mi blesa kur shkume nga që prej kthesave, ka me shumë siguri, tha, mami më dhe barku, tha, dhe kisha frikë që mos vje. Edhe tashti prej kthesave, unë e kisha met me kry mrapa të e pa. Një gjë që ju këshilloj, ma një na varet edhe të fëmijët që kanë qenë. Unë për vetje, unë kam marrë shumë gjana para për me hangër. Kam pas patatina, kam pas E di që mundet me ju ba pis makina, se e kam sa bëjnë që është e fiksum, por s'ka gjë, kur të vini e lani. Ramita, kam marrë Ujë, kam marrë patatina, kam marrë molto, edhe kam pas para, kam pas qumshtin e medisit, pampersat, pecat e lakta, kam pas një qese për me fut mbeturinat, kam pas një qese në rast se mos vjedhin. Ato para kam kene përgatitur. Atje mrapa, atje që kam marrë për te plazhi, me që kena ba dhe pikniku. Diqa që unë nuk e bana, nuk më desh shyqyr zotit, por rrugës të e menuj thash sabahit, imagjinoj thash, ishalla nuk vjedhin, se nuk kisha marrë tesha plus për me ndru, se nuk e kisha, nuk më ka kalu në trunin tem. Po, kisha harru edhe kremnat e diellit, por shyqyr zotit nuk janë kuq vajzat, se i kam lanë hije sa ma shumë. Mos e bani këtë gabim, mos u bani si unë. Lanë gjanat tana gati një natë para. Do me thanë, të mërkuren, po, jo, po, të mërkuren mas ndarë, unë kam ba me hangër, sandwiqet që më me vedi, ishte faktikisht, ne nuk duhshim me marrë me vedi sandwiqa, por pot me frikë, mos ndoshta është myll, mos janë myll lokalet e gjanat, nga që është një maj. Edhe ne për internet që shifsha kështu më delqin tana myll. Edhe unë isha, si më, që më ba? A dhe, thash, sa bëjt, nuk e di, thash, sa bëjt, thotë, a thot, ta lajmë tajmë atje, thash, okej, e lajmë, hajmë atje, nuk ka problem, se edhe unë kisha dasht atje me hangër, ma bukur. Por ama, thash, kam frikë se mos janë myll, edhe në rast se janë myll, supermarketet e disha që janë myll, thash, në rast se janë myll, nuk kena që më ba atje, që më hangër, se nuk shkon tanë ditën pa hangër, na e fëmija e kështu. I marrim, ti kena me vedi, edhe i hajmë, nuk ka problem, janë si janë hap, hajmë këta. Okej, thash, shumë mirë, i bana sanduiqat, edhe i kam ba tana një natë para. I kam lanë tana gati, se natje kur jam çu atëherë veç i kam verifiku. Kam pas një listë, po faktikisht atë letrën e treta, me e thënë drejtën. Kam shku si ma qerifit tyne, një moment kam dasht, kam pas edhe motrën, një moment ka dasht Rekleda me vu kang, ka vu kang, qajt ka dasht emën, e ka vu blesa da kang, le légumes, le bateau, oh, zot, tana kang për fëmijë kena një, po, rrugës kena ba si dele, si maca, si dhia, si gjanat, veç për mi hapit. Edhe po, nëse ashtu ju këshilloj me marrë edhe lojna. Por faktikisht, këta të mijat, makinë me lojna nuk mund të luajnë shumë. Se nga që nëse luj, nga që ju bin lojna, duhet me nejtë më kthy me i marrë thanë kohën, edhe më dhëm qafën, me thënë drejtën. Edhe merrem. Kështu ka shku rruga shumë mirë. Ka u kthy me gjetë në rrugë drejt për smarit. Nikel. Edhe, po, do ta bëj prap, do ta bëjm prap. E kam vendos, thash se nuk nalem këto ne. Sikur të di që edhe djersa e funit ndel, unë nuk nalem, pa shumë udhëtime me vajza, i thash. Edhe po. Nice. Ishte histori e bukur, ishte eksperiencë shumë e bukur. Pëlqej shumë, bana kujtime me fëmijët e mi. Faktikisht nuk kam, nuk e di, më duket nuk kam filmu shumë, nga që rruga kur shkume ishte katastrofë, edhe nga që ishte katastrofë, nuk kisha në terezi njerëz, me të thënë drejt. Kisha menen te Blurisa, isha fokusuar te Blurisa, se mos po vjellte. Unë nuk musha me nejt mrapa nga që ishin të trija mrapa. Nëse kime vjedhi, thash, thuj mamit, se kisha hall për mi allan direkt qesen, që mos mu ba pes se nuk kisha marrë tresha plus. Po, gjithsesi, bagazhi jem është kanë full në të njerëz. Ishte shumë e bukur, u kënaqshme, më pëlqej shumë si vend. Nuk e pri aq bukur, më ju thënë drejtën, e pri pak më kat, por ishte shumë, shumë, shumë e bukur. Mirë shumë që e pat këtë video deri në fund, shpresoj shumë që t'ju kem pëlqy. Edhe si gjithmonë mos harroni me bë like edhe subscribe, edhe follow në Instagram edhe bashkë shifin në të video tjetër.